Lideri opozitës Sali Berisha akuzoi presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić për qëndrimin e mbajtur ndaj kërkesës së shqiptarëve në Serbi për një asociacion të komunave shqiptare. Nga Selia Blu, Berisha denoncoi praktika që presidenti i Serbisë përdor ndaj shqiptarëve, si dhe cilësoi atë si një ultranacionalist që nuk respekton asnjë parim. Por Vučić e qur marzi këte, sepse përdor metodat të spastrimit etnik në Medvegj, Bujanovs dhe Preshev. Denoj, gjithashtu, deklaratat se në kuadrin e turit tin rajonet e Serbis do vizitoj dhe Kosovën. Këto janë deklarata që nxisin tensionet dhe rrisin tensionet rajon. Dëshmon me qëndrimet e ti se është një ultranacionalist i verbër serb. Sali Berisha i bëri thirrje komunitetit ndërkombëtar të mos bëjë lëshime ndaj presidentit të Serbisë Aleksandr Vučić. Kërkon, duke i mohuar një etnie në vendin e tij të drejta për asociacion dhe duke konsideruar marrëzijate, vetë kuptohet se çfarë ka ndërmend ai me asociacionin në Kosovë. I bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar të qëndroj fort ndaj këtij autokrati serbomath. Berisha teksa deklaroi se Vučić me politikat që ndjek rrit tensionin në rajon, bëri me dije se mbështet krijimin e asociacionit në përputhje me kushtetutën e Kosovës.